avokati i njohur i Dajet Veçiri do të jetë me mua në një lidhje direkte në këtë moment për të diskutuar rreth dosjeve më të rëndësishme që po eton SPAK në këtë periudhë. Përshëndetje, mirë se vjen në Breaking, avokat. Qëse u gjeta, faleminderit për ftesën. Do doja ta nisim komunikimin ton me lajmin e fundit që ka ndodhur sot. Arrestohet krye prokurori i Vlorës Aurel Zarka, ish oficerja e krimeve dhe një avokat. Po. Besoj keni marrë informacion në lidhje me këto arrestime, sepse konsiderohen si arrestime të bujshme. Por shumë e bujshme është në fakt, se kemi të bëri me njerëz të drejtësisë, po. me drejtuesin e prokurorisë rrethit Vlorës, sikurse kemi të bëjmë edhe me një gjyqtare tashmë, se ajo ka qenë oficere policisë gjyqësore, por ka kaluar edhe vettingun edhe plus edhe dy avokat tjerë. Por nuk kemi informacion, SPAK nuk ka dalë, domethënë me një deklaratë për të thënë që për çfarë arsye janë marrë këto masa sigurimi që janë të rënda, arrest në burg pa fat. Jam i bindur që do të ketë bëjë me ndonjë çështje konkrete, me ndonjë masë sigurimi, dhe që janë implikuar këta persona. Gjithsesi, jemi në pritje faktikisht të një informacioni më të saktë, më të plot për të mos aluduar se për këtë çështje konkrete bëhet fjalë dhe ku konsiston korrupsioni pasiv në rastin konkret, sipërse mund të kemi dhe korrupsionin aktiv, dyja së bashku. Por është një lajm sa po ka ndodhur dhe duhet pa kohë derisa të verifikohet dhe të mësohet se çfarë ka ndodhur eksaktësisht. Duhet marrë në të dy aspektet. Në një aspekt është lajm shumë i mirë, sepse po goditet krimi dhe ndëshkushmëria po shkon tek cili do, pra nuk ka të pandëshkushëm me në këtë drejtim, nuk janë të imunizuar në goditjet as gjyqtar, as prokuror, si që ishin më parë dhe që rastet të tilla, do më thënë, nuk i numërorim do të me gishat e dorës në periuda 5 vjeqare, por lajmi keqe është që me gjithë se reforma në drejtësi ka kod tashme që e shven në veprim dhe që ata gjyqtarë dhe prokurorë të cilët kaluan edhe vettingun në vend që ta kuptojnë reformën në drejtësi si një gjë qendësore thellë e shpirtit të ligjit, do më thënë që kërkon njerës të pastër drejtësia dhe nuk kërkon njerës të korruptuar që të ecin në gjurmët e asaj që ka nesur deri dje, pra duhet t'i thresin njëre mirë mendjes dhe ata që mund t'kenë patur pikë pyetje dhe që në një mënyra një tjetër mund t'kenë shpëtuar edhe vettingut, që mos e konsiderojnë vettingun si kur kaluan detin dhe tashme nuk mbyten me. Sepse faktikisht vettingu është çdo ditë për ta, çdo gjyqë për ta, çdo proces për ta, çdo hap, çdo veprim që kryejnë është vettingu për ta dhe kështu duhet të jetë të pastër deri në fund jetës tyre, deri në fund karrierës tyre, dhe të mos vlerësojnë që kaluam vettingun dhe tani ne mundet të vazhdojmë siç kemi vazhduar më parë me korrupsion edhe me akte të tilla që janë me të vërtet janë skandaloze dhe që i bjen ndesh sistemit të drejtësisë në vend. Qartë, do të kalojmë në një tjetër çështje tek dosja e ish-ministrit të shëndetësisë zotit Ilir Beqaj. Tashmë i arrestuar prej disa kohësh, SPAK ka hapur telefonin e Beqajt ku kanë dalë edhe bisedat me ministren e turizmit. Pak ditë më parë duhet të theksojmë që SPAK ka kryer një kontroll në një shtëpi që sipas avokatit nuk i përket zotit Beqaj, ishte një shtëpi që ai e kishte marrë për një periudhë caktuar me qira në Vlorë. Jo, problemi është që hetimi është hetim dhe në hetim dalin edhe gjëra, sidomos nga tabulatet e telefonave, dalin numra, dalin biseda, dalin SMS, të cilat të qojnë drejt thellimit të hetimit të çështjes, dhe të cilat të qojnë edhe në provat të tjera indirekte që e formësojnë më mirë zinxhirin e provave, nëse kemi thjesht përdorim detyre, apo kemi korrupsion pasiv, apo kemi pastrim të produkteve që rrjedhin nga një krim,
apo kemi mos deklarim të ardhurave e tjera me radhë. Kështu që në këtë aspekt jam i bindur që derisa telefoni është zvërthyer dhe janë kapur edhe bisedat dhe ato biseda apo ato mesazhe të çojnë edhe në pasuri të tjera të cilat ti pas ke me qira ose që ke jetuar, po qoftë edhe që ke pushuar e të tjera, të gjitha këto do të thënë janë pjesë të hetimit dhe organi i akuzës tregonë që po bërë një jetim të theluar dhe do t'i shkoj deri në fund kësaj qeshtje për të nxjerrë, për të zbuluar gjithë vërtetat e kësaj, do të thënë, historie, nëse kemi të bëjmë me të vërtet me një korrupsion të një niveli të lartë, si që është ish-ministri, apo me çfarë vepra tjera kemi të bëjmë në këtë rast. Por gjithsesi, me rëndësi është fakti që ku jepet masa e sigurimit arrest me burg pa afat, dyshimet janë tepër të arsyshme dhe që është përgjegjësi e madhe ta kërkosh një masë sigurimi të tillë dhe pa patur prova nuk mund të arrish dot, domethënë deri te kjo masë. Kështu që në këtë drejtim them që pozita e Ilir Beqës nuk është e lehtë. Dhe për të kaluar tek një incident që ndodhi në bashkinë e Tiranës vetëm pak ditë më parë, pam një debat, një konflikt fizik ndërmjet Tedi Blushit dhe Halit Valterit. Më pas, këto u pasuan me deklarata shumë të ashpra nga kreu i partisë Liris, zoti Ilir Meta. Doja një koment. Jo, problemi është që këto partite vjetra, posaçërisht Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, kysh kur janë krijuar, këto në thelbin e punës vetë, të programit vetë të tjera, nuk kanë patur afrimin e alternativave të cilat të bëjnë për vetë popullin me logjik të shëndoshë, me programe, me afrime të gjërave që me të vërtetë i shërbejnë interesit kombëtar, i shërbejnë popullit dhe sjellin të mira të mëdha për popullin dhe për kombin. Por këto të tilla i kanë munguar, sepse dhe mendjet e tyre nuk kanë qenë që të punojnë kaq mirë, kaq fort dhe që të zgjedhin ekipet që të bëjnë programe të tilla pra dobi sjellse për vendin dhe për popullin, por i kanë besuar më shumë muskujve, i kanë besuar më shumë forcës, i kanë besuar më shumë frikës, i kanë besuar më shumë akteve terroriste, i kanë besuar më shumë dhunës, qoftë edhe asaj fizike apo psikologjike e të tjera. Dhe ne kemi parë në vazhdimësi që nga krijimi i Partisë Demokratike, edhe më vonë nga krijimi i LSI-s, dhe në vazhdimësi pra të tyre gjithë veprimtarisë tyre, kur ka patur fushate elektorale, para fushateve elektorale, ne kemi patur hedhjen në erë të kompleksit atje të tregut Vefa, vrasjen e një qytetare të pafajshme në të, apo akti terrorist ndaj drejtorit, ish drejtorit përgjithshëm të burgjeve, apo në atë ko arrestimet masive të atyre ish udhëheqësve, domethënë, që komunistë dhe që përfundoi për faqe të zeza dhe pafajsinë e tyre dhe të gjithë morën edhe u të katandis procesi pasaj në filxhan e kafesh e tjera me radhë. Dhe për të mos zgjatur më shumë në aktet të tjera, si që qenë ato të majtë në nëthe gjashtës që u përgjak, do më thënë, bulevardi nga ajo që ju vodhën votat dhe pasaj nuk liëshin edhe që të kërkonit të drejtin e tyre,